Pra, më that që nuk ka ndonjë provë, paktën nëse nuk arrin, nëse unë e kuptova qartë, nuk ka ndonjë provë konkrete që e lidh Sali Berishën ose le të themi akuzën e rënd ndaj Sali Berishës për vrasjen e katër personave të familjes Haklaj, që janë Halil, Shkëlqim, Fatmir dhe Ylli Haklaj, apo të? Po. Isha e sakt, zotë i Burimi? Janë, po, kjo është e sakt. Po? Jo. Berisha akuzohet për, si të huash, urdërimin e vrasjes së më të voglit të Haklajve, Shkëlqimit. Shkëlqimit. Po për tre të tjerët? Pse? Për tre të tjerët? Tre të tjerët janë se thua janë hakmarrje, janë politike, janë esfisesh, janë është një, si thua, pushteti socialist kur emëron Ylli Haklaj, se personazhi qendror është Ylli Haklaj, ai është si thua kryesori, që emëron shef komisariatin Tropoj, ka qenë përkohësh, po ashtu emëron dhe një rival të familjes së tij që ka pasur sherrë, shef komisariatin në një tjetër qytet pranë Tropojës. E qartë. Që quhet hyk, përpari hyka. Do të thonë, mos e kanë thënë diçka, ashtu si nuk mund të themi po ashtu që ka patur vetëm 4 të vdekur. Ka patur 150 të vdekur në Tropoj këtë periudhë. Po. Edhe nuk te Haklaj ka patur më shumë se ka patur 14 Haklaj. 4 Haklaj janë vlezër, por nëse merrni komplet se thuash kushurin të farefis, janë 14 Haklaj të vdekur, do të thotë është një masakër, është një tragjedi, prandaj edhe një unë krahasoj këtë me të që themi sot çpopullimin shqiptarëve dhe më vjen keq shqiptar. Të një pak jemi kopi vogël, dhe vetë ja kemi bërë vetë të keqim vetës duke u vrarë me njëri tjetërin. Imaginoni një kishte kaq të vogël, 150 të vrarë, vetëm në një fis 14 veta. Pra, Berisha pse akuzohet, sepse për bërë shumë thjesht. Po, fushat shumë thjesht të bërë. Jemi në 90, po, në 98 më duket, Berisha të shkonte të pikërisht në Tropoj për të bërë fushat, ishte në opozitë atë kohë. Dhe tragedi që të çonte Berishën në Tropoj ishte në traget, po ashtu ishte edhe një Ylli Haklaj me dy kufoma që ishin vrarë dhe që mendohen se ato ishin vrarë pikërisht nga që Berisha kishte urdhëruar që këta njerëz që përshkonin në Tropoj mund t'i bënin atentat mitingu. Nëse tragedi e lë Ylli Haklaj me dy kufomat, mos hypte në traget, letë Berishën, që të shkonte, bënte mitingun. Atëherë Haklaj shkon atje, Shkëlqim Haklaj, vllai i vogël, ai është nervikosur, dhe me Kalashnikov gruajn ato brand të Berisha dhe shkon dhe kërcon Berishën, hapat regjistrohet, ky është vetëm i fakti, është regjistrohet Berisha, ku i thot bodyguardi ti, që është duke bërë ditën e tij, ma kapni Shkëlqim Haklaj, e dua Shkëlqim, ma sillni, e dua vetë. Kjo është regjistrim që thua.